أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فالاندريمه ذلذريمت الله عز وجل صلوات وسلامات بينامي صلى الله عليه وسلم واشادمشيل الله عز وجل شوف بيتا بفاميلين هتي مشوقت تي sincere بسني që e pasojnë deri në ditën e, e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuar motra, jemi në ligjëratën e radhës, cikli i ligjëratave që po në syfyr dhe kjo është ligjërata 13 që do thotë që jemi në syfyrën e 13 të këtij muaji të bekuar Ramazan dhe kemi arritur të flasim pra në surën e në nësër, surë e cila është ndoshta vetëm tre ajete, mirë po që në vetën e saj përmbanë mësime dhe porosi të arta. Dhe se Allahu Azza wa Jel me këtë sure i adëshmoj të gjithë korobërëve të ti, se sot i gjelloale dostin e vetë nuk e lenë loqë një farforve, dhe se Allahu Azza wa Jel herdo kurdo ka me triumfu pra këtë fe, edhe ka me dalë përmbi gjdo gjë feja Allahu Azza wa Jel nga se është fejë, e vetme e pranuar të ka Allahu subhenuhu wa ta'ala, dhe Allahu azogjel të regoj që doslarve të vetë vet atyre që ndihmojnë këtë fej dhe e përqojnë këtë mesaj të kënjerëzit, pra undihmojnë gjithmonë Allahu azë wa gjelë. Ndo njëherë e shpejton dhimën ngonjë, ndo njëherë e vanon, ose ndo njëherë e shpejton fituar ndo njëherë e vanon dhe krejt të gjyra ndodhin me urtsinë Allahu azogjel edhe dhijin e ti nga se Allahu ashtë el el hakim, është pra i dishëm dhe është i urdhë dhe a i din se si me i vendosë gjërat edhe kur me i vendos edhe kuj me i vendos subhanë huve të është i përkryrë në gjëgjë zoti jonë, kryusi jonë. Allahu azo gjelë pra e zbejti këtë surë dhe tha i dhe gjë e nësërullahi u alifet ku djene ndihme Allahut o Muhammed edhe qëkerimi i mekës o rajitën nëse i edhe khullu në fidin i laj e fuajgje do të hynë grupe-grupe pra në fejnë Allahun azza wa gjell, fësebih bi hamdi rabbik, was të gufir innu në kjana të waba, atële ti shohësh këto begatit më dhatë dhe Allahut azza wa gjell, falem dhele Allahun azza wa gjell, bërni të sbih, zotë i gjellë wa ala, edhe kërko falje nga se Allahun azza wa gjell, është ajtë cili pranon falje. Dhe Resulullah sallallahu aleyhi wa sallem, bëri davet, periud të gjatë, dhe kaloi 23 vite në këtë rrug të bekuar, dhe i u, u qëllimi final. Andaj, i riu për të parë suksesin e ti, duhet mund sabër dhe duhet me kalu një ko. Nga se suksesin në kosh në duar tona, edhe dyta Allahu Azogel e bjen suksesin, se ka garantu për një gjithë tjil, inna në waad Allah i haqë, përëntimi Allah të është i vërtith, dhe Allah nuk e them përëntimin e ti gjëllevala, mirë po nga njëherë, vanuat suksesi pra, panon suksesi për ndonjë ushi Allahu ta xhel, nga se edhe pejgamberi i Allahut ju provu me një gjë të tillë, ka më pas pejgamber që vetëm një njeri i i ka besuar dhe ai vite me radh ka bodavet edhe i ka thirrë njerëzën e tauhid dhe i ka tërheq vrejtë njerëzën nga shirku dhe i idhujtaria. Megjithatë, ka më pas pra që ka marrë vetëm një njeri për Allahu ta xhel që i ka besu shpallës së ti edhe i ka besu mërsazit që aje ka thirë. Andaj neve në mbetet puna, edhe na mbetet me pas sinqeritet edhe me humbshtet Allahu ta zogjel edhe rezultati dhe suksesi është duart e tij dhe xhel lewala e sjell atë kur ai e di mës mirë se kur është koha për ta sjell. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pati shumë sfrova në këtë rrugë edhe bëri luftra sidomos në Medinë vetëm e vetëm që pra të të triumfoj kjo fe. Edhe pse qëllimi i tij nuk ishte të bënte luftra, por nga një hadith ruaj sallallahu alaihi wasallam që ta përdorë edhe këtë metodë dhe një gjë e tillë vazhdoi pra që nga momenti kur ai boni hijret nga vendlinja e ti Mekka dhe shkoi në Medinën e ti dhe që nga moment tha filloi jeta pak më e rëndë pejgamberit Ali sallallahu alaihi wasallam edhe normalisht vështirësitë kanë më të rënda por që frytet pasaj më vonë u pan. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra e davetin në me ke pra njëherë ke vetëm në të uhit besim edhe pasta i domon u desh në Medine me përdor edhe luftën në rrgun Allahut Aza u gjelë për të shteruar disa gjera me idhujtarët nga se marveshja dhe gjera të cilat i ofron të e pejga me sëram shpesher do më thonë ato marveshjeve pra bihin, binin në kurthe edhe të rathëtoheshin nga idhujtarët të asajkoha andaj kjo është sunet i zotit gjellu ala në këtë tokë se për të arritur suksesi i madh edhe për të arritur një punë e madhe duhet patjetër pra me dhon mund me der mund njerëz edhe me me punu kat dhe shumë për të arritur suksesi i Allahut azza wa jalla. Andaj kur i dërgoi Allahu ju afro e gjeli i ju afro fundi i jetës së tij, një herë ju afro edhe fundi i davetit të ti, dhe Allahu azza wa jalla pra e përgëzoi me këtë sure edhe Zoti xhelalu ala pra e triumfoi pejgamberin i cili u porzu nga vendi vet Mekja, u dëshmë me me lënë vend lindjen, me u largu edhe kështu më radh. Derisa pra u detyrua pejgamberi sa që të bëjë hijret, tentuan me i bu Vrasja, edhe kështu më radh, me të Allahu azza xhel hedhi pra mbi çufarat e perde ata nuk e kanë dhe i dërguar Allah shkoi me Abu Bekrin edhe shkoi me Abdullah ibn Urayqit pra i cili kishte qenë jo musliman, mirë po që përshkak pasurizë dhe përshkak pagjesës që ja bëri e bubekri për ta për t'ja tregu pejgamberit dhe Abu Bekrit për rrugën për në Medinë. Dhe Allahu xhela po shkon këtë Kur'an dhe thot idh akhraju alladhina kafaru thani ithnain idh huma fil ghar. Idh yaqulu li sahibi la tahzan inna allaha ma'ana. Dhe Allahu xhela thot ata do të cilët pra u nxorën nga Mekka pa për në Medinë a fjala për Ebu Bekrin edhe pejgamberin alayhi salatu sallam dhe normalisht Ebu Bekri nuk ishte pejgamber që Allahu azza wa jall me i dhon siguri shpirtërore në çdo çast në çdo moment dhe ai u friksu nga se kufarët i dhjetorët i shkuan brapa për ta ndal këtë hof të tyre mirë pa Allahu zëdhë që mos ti shihni edhe Ebu Bekri filloi me utu dhe i tha pejgamberin la tahzan inna allaha anë mos u friksose Allahu është me neve që ne e kuptuam që muslimane në këtë rrugë të bekume, kam më pas prova, kam më pas këtë kuptime, ka më pas pra ndoshta trysni nga nga çdo an vetëm e vetëm mos me e përhap këtë fetë bukur, por kjo është garancë e Allahut Azza wa Jell edhe në Kur'an po është edhe në gojën e pejgamberit Alayhi se kjo shtëpi, kjo fe do të troket çdo shtëpi edhe ata të cilët e urrejnë më shumë të këtë fe Allahu Azza wa Jell pra kamë ia dërguar një njeri që e pranon këtë fejt edhe nga ta nga, nga mëllën fi madhë, pra do të plasin nga inati për shka kësaj. Andaj, kur erdhë viti i tret, i tet më falni hijgjëri, a pegamina shran pra të bojë u madhe me mjetet të shumë ta, sa që arriti pra numëri 10.000 ushtarë e, me, me shpata edhe me gjera tjera mbrojtëse dhe pegamina shran pra jam pësiu mekës, e, edhe do me e shliru pra kët vend të bekuar, nga se ishte epicendra e Davetit. E para ishte Medinja, pastaj Mekja, edhe sot Damadit është vendi ku të bëhen të gjithë muslimanët dhe pra të rësye, për atë arsye pejgamberi edhe kishte vendin e tij, edhe pra e kjo është synim të arshlonë të meke në mënyrë që edhe të tjere të futeshin e islam se shumë njerës, si dhe jemenasit, e kishin lidh pra pranimin e islamit edhe fisit arabe, vetëm me shlirimin e mekes. Pra të arsye, Pejgamberi sallallahu alajhi e kishte dëshirë ka moshme, mirë po që u dashme prit dy kurrës, pra 9 vjet apo 10 vjet që me ushtiru ke vend i shejt dhe i bekuar dhe Zoti xhelalu ala a dëshir ka mot me pejgamberin Ali sallallahu pra i ja vanoi në far moment, në far aspekti por që i ja realizoi pra procesisht një vit e gjys apo dy vite para se me vdek sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht Allahu azza wa pra e vërtetoi se Allahu nuk i lën äh, robët e tij në kurtha të armiqshëve të ti. tij dhe Zoti xhelalu ata që ndihmojnë këtë fe Allahu azza wajal u ndihmon dhe nuk Allah nësuru, urusu, lana, -u -u i lën keq Allahu thon Kur'an inna lanansuru rusulana wal ladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumu lishahad fa Allahu azza wajal nuk ka dyshim nuk ka fije dyshimi se ne do ta ndihmojmë pra pejgamberin ton edhe ata që i kanë besuar pejgamberit edhe shpallës së tij edhe ata që kanë pasur e kanë ndjek, kanë ndedh mund, edhe lot për këtë fe, që kanë bashku thiri se këti profeti, edhe ata pra do të ndihmojmë, edhe në këtë dunjan, pra edhe në botën tjetër. Andaj, fiturja Allah të azogjel, ndihma Allah të azogjel, pra për pregamerët e ti, pra vjen, pra shfartët që mund të të menduat, aja me gjithat, pra realizohet edhe në këtë botë, edhe botën tjetër nga se, triumfon pra besimi kërshi besimeve të kota. Dhe për nga mire së pra, dul me djetë mi ushtar në muajnë bëku Ramazan dhe shkaku që për nga mire së u detyru në Ramazan me e, shkiru me kënë dhe me, me i marë ushtar dhe me utubu edhe me luftu është për shkak se pra ishin disa marveshe të cilët i kishtë e bërë për nga mire së në luftën e hudajbijes pra mirë po ata i thyen këtu marrëveshje dhe për shkak kësaj thyrje alayhi salatu wasalam pra e mori edhe urdhrin nga Allahu subhanahu që të dalë dhe të çrojë hesapet me ata që nuk i mbajnë marrëveshjet edhe me ma ata që trajtojnë dhe jo njerëz të cilët punojnë me me dyftyra. Ata e pikamën se janë pasi që i janë syrë mekës një farforme me mekasit nuk ishin të përgatitur idhëtarët për një luftë të tillë në Ramazan, edhe kanë mendu që muslimanët është muj i Ramazan dhe gjenimit dë të dëtorin duar kryç. Për do është e Allah vazhëllet që një gjithë tjilë, në gjithë tjilë pra të ndodhë edhe atëre Ali Sallatu Selam pra arriti që pa luft të ashleroj meken edhe normalisht i të bojit e gjithë i dhujtarët kurejsh në përbal qabës në mesin haram edhe ja boj me dyra atyre që a jeni ju ata që më keni nëzjedhë, prej këtë veni a jeni ju ata që më keni bo më keni akuzu poet, më keni akuzu magjistar, i qmendur, kështu më rallë, pra ata e dhjene një të të tjilë, edhe normalisht prejtë një se shfar do të bëjë me të sallallahu aleyhi wa pra me ta më përgjësi. Dhe pika dhe në sëram, do li për aty dhe u amajtë një fjallim dhe u thatu me, je ja, ehle me kete, o ju banor të mekes, o ju kurejsh, frajës, me të dhununë, enni fa ilum bikum, që ka që unë dhe të frajtë, dhe të frajtë, dhe të frajtë, dhe të presmi me prej te vetem hajr dhe mirësi andaj i tha pejgamberi e selam shikoni se jeni të falur dhe nuk do të hakmerr ndaj juve për ato gjëra që që mi keni bën zoti xhel wala pra nderoi pejgamberin ali e selam dhe kur morën vesh fiset arabe pra të gjithë të gjitha u vursulën edhe e pranuan islamin për shkak se ata e lidhnin pra pranimin e islamit me shëlimin e Mekës nga se thonin se si çlirohet Mekaja kjo i na me kuptu që kjo është për nga meri vetë i vërtet, se se ata e dinin se edhe pse ishin i dhujtarë, mirë po e dinin se e vërteta e më poshtë të kotën herdo kurdo. Dhe kur morën vesh, se ishin gati me, me, me pranu islamin, kur morën vesh, aja ndodhi, shka kishin kokot të tyre, më njëherë ju vërsullën të gjitha fiset, nga jemeni dhe fiset, edhe fiset arabat e tjera, u vërsullën të këpiga dhe i ajep një mbesën për i gamele se do t'jenë musliman, do t'jenë besnik edhe do t'andihmojnë me te, pra këtë Dhe zotë gjëllë ala, pra e urdoj Alisa Ratu Selam që t'i bon të sbi Allahot Azo Gjell në mënyrë që Allahu Azo Gjell në mësoj neve që në gjdo begati që t'a jep zotë i gjdo të mirë, gjdo sukses, ati ti ja dedikosh Allahut azza wajel edhe të bësh istighfar edhe t'i bësh të spit Allahut që mos ta harrosh në mënyrë që pra të largohet nga ti me një masia vetë pëlqimi edhe në mënyrë që non stop zemra jote të lehtë e lidhur me Allahun azza wajel edhe non stop çdo gjë që ndodh prej negative, prej sukseseve ti e dedikosh Allahut azza wajel Të të fëtoni për në abasi, i cili thot, lemme nezelet, idhe gjenë nësullullahi lë fetë, kur zbriti fra, kur vjene fitore e ndihmë Allahot Azza u Gjellë dhe shërimi me kës, thët dea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam fa atime wa kal. Thët, pasi që zbriti kësure, Ali sallatu wa sallam dal ga dal filloj me me e pranu realitetin, jo që nuk donë të pegamesen me shkuta Allah Azza u Gjellë, jo që pegamerit aleyhi sallam sallam i dhimë se i kje dunja, mirë për normalisht, e kishtë e dirtin e umetit vetë, edhe e kishtë e dirtin e shukëve të vetë, edhe normalisht dirtin e familisë vetë edhe kur zbriti thot i Ibn Abbas surja idha ja nasrullahi al-fath pra ku djene ndihme Allahu azza wa jalla dhe shëlimi Allahu azza wa jall thot daa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atima ma qal athiri fatima radhiyallahu anha dha fa innahu qad nu'iyat ilayya nafsi o i bia yema ma ash pala la imruse se shpejti do të merret shpirti do të transmetohet transformohem në botën tjetër pra tek Allahu azza wa fa bakat thumma dhahikat thot filloi Fatimia me çajit disa çaste. Pas disa momente më thot filloi me qesh. O qalet. Pastaj pe Fatime radhiyallahu anha pas dekës pejgamberi selam e pyeti Aisha, pyetë njerëzit, sahabin se kishin pa po këtë gjendje. I tha o Fatime, çka të bëni pra me qesh? Atëherë Fatime radhiyallahu anha thot Kërë më të regoj baba im se ojbja jeme është ardë qasti momenti jo më duke e përjetu qoset e fundit tjetës time këtë bot dhe do të shpërngullim dhe ka Allah vazo thot Fatimja nuk mujta me e përbalu këtë ndarje, edhe thot fillova me qajt nga dhimbja se do të ndahem nga baba im sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht e lumja Fatimja shfarbabe ka pas radiallahu anha dhe thot fillova thot me qesh, më këthy thot e qajtura në, në të qeshmen, nga se kur mba duke qajt, baba im atere më ngushloj dhe tha, isbiri fe in neki ewellu ehli li, li haqan bi, dhe dhahi këtu, kur mba baba i duke qajt, sallallahu aleyhi wa se së mujtë në të përbaloj e letë, se ku më dapi babës tem, thët një farforme dëshiroj me më ngushlu dhe më tha, të reguhu durimtare dhe së bëllika oj bja jeme Fatime, se ti do të e para nga familjarët e para nga shoqëria ime e bekuar e kësaj bote që do të vdes pas meje një kohë të shkurt, edhe do të takosh me mua nesër për Allahut Azza wa Jell në xhenetet e Zotit Xhelalu thot edhe fa bahiktu thot në far thot nga gëzimi që mbledh me këtë fjalë babai im sallallahu alaihi wasallam thot më busqeshi fytyra edhe u vrejta se po busqeshi pra e ktheva të qajturit lotët i ktheva në gëzim, nga se do të jeme para që do të takoj babajin tim, sallallahu aleyhi wasallam dhe normalisht normalishtje, me pas kësi babe, së kurse që ka pas Fatimja të dërguen në lotë, me pas kësi buri, së kurse që ka pas Aisha Radiallona, Hatija Radiallona, është normali që me unë mund kënë dhimbje ma madhe nga ndarja ti dhe kjo ndarje e pejgamit Alisa Rasulam nga shokët e ti ishte ndarje e rond mirë po, kështu është jeta, Allahu azza wa jalla deshti me i tregu pejgamberit alayhi salatu wasalam që inna ka mayit wa innahum mayitun ti je vdekshëm pa do të vdesësh edhe ata që do të vinë pas te do të vdesin e për të ngushëlluar Allahu azza wa jalla pra shokët e pejgamberit e zbritë ajetin umma muhammedun illa rasul qad khalat min qabli rusul muhammed alayhi salatu wasalam pra është i dërguar sikurse çish kanë qenë edhe para tij dërguarit disa prej tyre janë mbytur edhe disa prej tyre pra kanë kanë vdekur vdekje të zakonshme mirë po normalisht Uh, kur ar mele meleçi avdekës e lemoj Gibril sem çka ar meleçi avdekës edhe thot Allahu subhanahu wa taala kalon të lirë me zgjedh apo don ende me qendruar këtu në jetë apo po don me shku te Allahu subhanahu wa taala eth ai tha sa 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 ber rafiqul aala dua të shkoj tek Zoti jam dua të shkoj tek Allahu subhanahu wa taala nga se të ton, e kishte përfunduar misionin Tasmeton gruaja vet Aisha radiallahu anha në një hadith të vërtetë që ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij, thot qalet, thot Aisha radhiyallahu anha, ma salla an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an anzalat alayhi idha jana sallallahu al-fath. Thot i Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk ka vau vaki asnjëherë që pas britjes së surrës Nasr idha jaa nasrullahi wal fath ku vjen ndihmë e Allahut dhe çlirimi i mekes thot nuk ka ndodh sallallahu alaihi wasallam që pas britjes së kësaj sure me fal ndonjë namaz e që thot Subhanaka Rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli i patmeta je o Zoti jam o Zoti jon ty takon falendërimi o Zoti jam më dhe kjo dua thot Aisha radhiyallahu anha e ka përsërit pra sallallahu alaihi wasallam derisa pra Allahu azza wajel vendosi që me e martë tek ai vendosi që i dërguar Allahut me u largu nga kjo botë, me u shkopur nga kjo shoqëri e bekuar, normal për të shkuar në një, një shoqëri edhe më të ndershme dhe më të mirë, edhe pse të dy shoqëritë janë të, të zgjedhura, ajo është shoqëria e melekëve, edhe për të shkuar më të kuptuar me me shokët ku nga merret e Allahut alayhi salam në përgjësi. Një dashur tas më nga Ibn Abbas i cili thotë: "Lamma nazalat idha janasullahi al-fath" kur ka ardh apo kur ka zbrit surja kur djene ndihme Allah dhe shlerimi mekes, tha, hatta të khëtë me surë, pra, dërsa e lezoj surën, thot për i kamësën i le Rasul Sallam nefësu hu hinë në zëlet. Thëtë, u bëhe qarë se i dërgujë Allah i ka arë fundi, pra, kjo mesajë i ti, i ka arë fundi, pra, davetit ti dhe jetë ati, thot ka fa e khë bi e shëtë ma këne qatë thunisht të hadin fi amër lë akhira. Thëtë, i dërgujë Allah kërë kuptoj se ka arë fundi, atëherë thot e shtoj edhe më shumë dozën e ibadetit duke u bë gati për botën tjetër. Kush po bëhet gati për botën tjetër? Pejgamberi alayhis sallatu wasallam hmm. që Allahu e ka fal kalum të tash më tarmët. Zoti xhelalu ala e ka fal gjunat. Andaj po thotë Ibn Abbas i bunabasi, thot fa akhadha bi ashad ma kana qat ijtihadan fi amr al akhirah. Thot pejgamberi alayhis sallam thot kur sikur këto çaste momente deri kur vdesh dhe sa thonë që ka jetu një vetë e gjyë, sa thonë që dy vjetë, kështu më rallë, mas kësa i sure, thotë pe i ka venë, se ka boj badet, zhdoherë ka qenë i lidhur më allonë, zhdoherë, mirë po, thotë, kure murë veshë kjo, kjo mision përfundoj, kure murë veshë ju afru e gjeli i vdekjes, thotë pe i ka venë, e stërfishoi mundin i gjithihadin për çka për qëshje të ahiretit më bogati me shkute zotivet. Pe i ka venë, po dhe dhe të ka për më bo gati për bo të në tjetër. Shë thash o gëtë vetë, as kush prej neve, kur kush qëq, nuk e fiton gjenetën për më shilën ja Allah. I thënë, o le në të jadë, su Allah, as ti, tha edhe une, ille an, mua nuk edhe mua nëse nuk më, më përfshin mëshira Allahut nuk do ta fitoj dinin e Allahut azza wa jall. Kjo është modësia e lartë që e ka pasur po sallallahu alaihi wasallam përkundër se ishte krijesa më zgjedhur, pra ishte pejgamberi Khatemun Anbiya sallallahu alaihi wasallam, Allahu na takoj me të. Tasme to gjithashtu se është vërtet edhe gëzimi i madh i pejgamberit alayhi salatu kur i po njerëz duke hyrë në turma në fe. Pra tha Allahu azza wajal yadkhuluna yadkhul ulaita an-nas yadkhuluna fi din la afwaja. Do të shohësh njerëz që do të thinë turma turma në Islam. Për këtë u gzuu pejgamberi sa mirë më shumë ti u gëzu për popullin e Yemenit. Dhe kjo transmetohet nga i dërguari Allah në një hadith, edhe pse disa dietar thonë thon që kjo hadith pra është i ndërprerë deri tek një tabiin, mm -hmm. mirë po disa prej tyre kanë thonë që hadithi pra mundet të më qenë hasan me transmetime të tjera në përgjësi edhe pse do më honë që me ndihë më hesak që adithë është i dopt thotë se pejga mësëlem gjel fetu në sërullahu a gjel ehlu kur u shliru Mekja, pejga me e sëram u gëzu për shlimin e mekes. Mirë po, u dhe për u gëzu për diçka qëtër. Pse? Banorët e jemeni, si pas këti hadithi, i kanë thonë pejga me e sëram nëse ti arrin me bin popullën tonë këtë fe edhe me triumfu, na jemi pas të e dhe të të pravim fenë. Dhe pejga me e sëram u gëzu për shlimin e mekes dhe ndimin Allahot. Mirë po i rrin të menjë edhe të popullën e, e jemeni. Pse? Ka zonë arsyën. Thotë, një kush për i sahabi dhe tha, ja Rasulullah, o ma ehlul jemen, sa të pegameni Allah, që ka më punë këtu jemeni tash, Allah të ka vonë fitoren, ndihimën, e shliru a meken, që ka o puna me punë për në jemeni, tha pegam selam, po gëzohem për, për popullën e jemeni, që po im për pranur islamin, se diku dhe 700 veta për nere kam pranur islamin nga jemeni, thot nga sa ka mund, Rukajka të kulubuhum, lejina të kulubuhum, kulubuhum, el imanu jemanin, u el po gëzona nga se, Populli e menimit është nga natyr shumeria është i butë, zemrat i kanë dhemshme, dashura, edhe nuk jënë egoistë, sykur me kasi që kanë qenë, ku anë e pigamit e edhe thot ata jënë të regu, thot butë, edhe jënë populli i butë, thot edhe imani, imani është një men, edhe jurisprudinës e islame është një men, nga se edha që i bin Mersud, edhe ka jetu edhe i ablebin më sute dhe ka përhap fiku në përgjësi jurisprudinës e islame. Andaj... Ali ibn Abdullah për këto që ka thonë edhe pse hadithi ka diskutime me mesin e ulemave është saktë ajo. Sido çoft, edhe nëse është dot hadithi, sot madit, më ditë, më kujtohet mua kur kam qenë vizitë të profesorit që në gjithë dhe, ose në meke të profesorit, në gjatë diskutime më kanë thonë që talebët që kanë qenë nga jemeni edhe oni kanë pasën klasë disa prej tyre në aspektin e memorizimit haditheve, hifzit, pra kanë qenë shumë përgatitur dhe ishin të avancuar tepër në një gjuhën arabe dhe normalisht kanë qenë prej të dalluarve nga ana e nxënësve ku ne mësonim aty. Dhe normal nga natyra ishin shumë disa prej të but edhe të dashur por por nxënësin në përgjësi Ka butësia është një diçka që thot pejgamberi selam Allahu azza jall kujt ja don hajrin familje e fut në to butësinë dhe kur nuk ja do hajrin e largon butësinë nga familjarët në përgjithësi. Transmetohet nga Jabir ibn Abdullah edhe nga Ibn Abbas dy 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 kanë transmetuar këtë çështje. Se kanë thënë: "Lamma nazalat idha ja nusullahu al-fath", kur ka zbrit Surja An-Nasr, që do të thonë ndihmë Allahu Azza wa Jell, ku të vjen edhe shërimi Mekës në fundin e fundsurës, fa pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam, ku i tha Jibrilit: "Ya Jibril, nafsi qad nu'iyat", o Jibril, shpirti jam tashmë apo shpirti tani ka ardhur koha, mund do kësaj dhunjaje, më u largu prej kësaj dhunjaje. Ata Gjibril i tha, El akhira oh, du min el ule, o lesu fe ju thike rabbu ke fe dërdo. I tha, o Muhammed, mos u nga se ahireti është më e mirë, botët të për ty, se sa kjo botë, këtë botë ke hek, i përgja, ki u të ka në shdo gjë përshka kësa i feje, ama ahireti është më i mirë, shumë më i hajrit për ty, edhe më i frëqëm se sa kjo dunjo, a që s'ki me hek shto, se kur kjo dunjo, a që i kitanat mirë të Allahot Azza Gojani wa la sawfa yu'thika rabbuka fatarda ata dishu muhammed sallallahu alaihi wa sallam kam e dhon ato çka ta dashuron ty loçka zemrës se ki sakrifiku për këtë din andaj ata se selet sakrifikojnë për këtë fe për hapjen e këtij mesazhi të çej dhe të bekuar atyra allahu subhanahu u jep gjëra që ndoshta nuk jep edhe të tjerëve bile bile jibril alayhis salam një ditë duke nit pejgamberi sallallahu alaihi wa i tha ja muhammed e isht, pra jeto si të duash edhe duaj e kën të duash, mirë të desh se një herë ka marr koha që kemë dhënë llogari për atë që ke vepruar edhe kimu do për atë që e do. Për pra të muslimani nuk ka nevojë me ulidh shumë për njerëz, bile bile as gruaja për burrin, normalisht dashuri e kufizuar me ajo e të kaluar me sa që me llogarit mbret apo me llogaritën, pra Zot për çdo gjë Allah na ruajt, edhe më bëse sebab që ai më të largu prej fjes, ose më të nga nga namazi. Pra çdo gjë duhet me e dashme me kufi. Dhe për kjo sure, e ka lajmëru gjera që ndoshta në të në kona të hershme, dikujt ju kanë ndohë që dishme, mirë për Zotë Gjellewala, pra dashti që mi ka zu pejga e a.s. edhe ketë u mëjtë ti, se Allah vazhë gjellë nuk ilen, pra i lenë pra robrit e ti keqë, dhe se Zotë Gjellewala në të të rinfoj këtë fe, deshtën apo nuk deshtën i dhejtarët qofshin mekas apo dhe të tjeret në, në përgjësi. Tas më tani më Mahmedi, nga ibn Abbas si i the thot kur u shpall pra kjo sure kur ndihma e Allahut vjen e dëshirimi ngadhimi i Mekas tha pejgamberi sallallahu alajhi pra mu para lajmrua vdekja ime i tha ibn Abbasit dhe normalisht pra ndroi pejgamberi alayhi sallam vrd nat vet jet disa qallosh i ka ndruar mas 2 vjetve e dikush ka thonë se nuk zgati shumë edhe nat vjet pejgamberi alayhi sallatu wasallam pra ndroi jet jeta sul transmandoni Muhammedin e mushneditin e tin gamasruk i cili ka thon se Aisha radhiyallahu anha ka thon Pejgamberi sa më ka fundi i vetes vet shpeshtoshte, qoftë i lavdruar dhe i laosur Allahu. i fjalë për Allahu dhe ati penduan. Pastaj thoshte: Vërtet Zoti im më ka paralajmëruar se do të shoh prashjenë në umetin tim dhe më urdhroi që kur ta shoh këtë parashenjë të lartsoj, të lavdrojtat dhe të kërkoj falje, ngasë ai është pranues i pendimit. Dhe unë e kam parë këtë parashenjë fjalë në fjalët e Allahut Azhaxher. Pra, pejgamberi sa më ka pas për shëllim që Allahu Azza Jalla do ta paralajmëruaj pejgamberin e, e tij me ndonjë sure dhe me ndonjë pjesë të Kuranit se fitoria është afër e këtij misioni dhe fundi i misionit është afër dhe bëhu gati se e ke kryer këtë mision edhe vjen koha më u kthy tek Allahu Azza wa Jalla. Andaj besimtari musliman kur nuk duhet asnjëherë me humb shpresën e Allahut Azza wa Jalla, nga se Zoti Xhallahu Ala ka më triumfuar këtë fe, pra dashën apo nuk dashën njerëzit dhe Allahu Azza wa Jalla nuk i lën ropët e ti, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej qështjeve që i kështë vequ në këtë ligjratë për këtë surë, është edhe qështje se besimtari musliman sa që ta përfunduaj një ibadet, duhet që me ra istikfar edhe me madhru Allahun prapë. Pse, Nga se çdo gjë zoti xhelalu ala ka lidh me dhikrën e madhrim ndaj tij. Fa idha qadaytum us-salata fadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Kur ta përfundoni namazin, çka më bëu Zot, përmend në Allahun shpesh në mënyrë që të shpëtoni. Falendroni Zotin që Allahu azza lu ka udhëzuar për këtë fetë që ja mësoi me me kry këtë adhurim. Kjo është me namazin. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha. Pra kur ta kur ti përfundoni çështet e haxhit, përmendne Allahun azza wa jalla. Çdo adhurim që e bën njeriu, besimtari duhet me falendëruar Allahun azza wa jalla me bëu tasbih, që Allahu azza wa jalla ja ka mësuar me me kry këtë çështje. Gjithashtu kanë thonë lemoja për çështjeve që kanë të bëjnë me këtë është el umul el fadhila takhtimu bil istighfar, ka salat wal hajj wa ghayr zalik, fa amara Allahu azza wa jalla li rasulih bil hamd wal istighfar fi hadhihi al hala, ishara ila an ajalu qad intaha, falyasta'id dawayatiha li liqa'i rabbih. Allah, wa yakhtimu umurahu bi afdal ma yajiduhu salawatu llahi wa salamuhu alayh. Fa dallahu azza wa jall gjërat të çmuara dhe me vlerë i ka lidhur ngush me istighfar. Si kur ta përfundoi namazin besimtari, e lut Zotin e vetë që me e ndihmu Allahun, me adhuru Allahun në mënyrë më të mirë, e lut Zotin e vetë që Allahun, para me jepërnë këtë badet, për shemë këtë jepë njerën selam, assalamu alaikum rahmetulloh, assalamu alaikum rahmetulloh, nuk shkon direkt, Allahumma ente selamu, nuk selam, për shka thot, astaghfirulloh, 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 pasaj Allahumma ente selamu, nuk selam. Kjo është, e përqysh të thuat, pëse, për shka këse besimtari musliman, pra me këtë istikfar, ato lëshime që ka kanë mujt me në namaz me lejen e Zotit xhallahu ala i larguan po flas për lëshime që kanë të bëjnë me me psiqikën apo me mendjen jo lëshime që ka harru diçka Në namaz nga se harresa namaz çështë të tjera pra duhet me u kompenzu po flas lëshime që eventualisht mund të ketë shku me një dikujt pra Allahu thot u thonë ulemaja i ka lidh pun me vler me istigfarin në selam Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Çka do të thon? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bëj istighfar që eventualisht më ka shkuar mendja diku tjetër namaz. Bëj istighfar që s'kam pas komplet koncentrim. Bëj istighfar për dënë gabim eventualisht që s'më kujtohet se kum gabon namaz. Andaj ka lidh Allahu shka me istighfar që më të harroj këtë ibadeti. Gjithashtu ka lidh haxhin me istighfar. Namaz çdo adhurim që ka prioritet te Allahu Zotë e Allah ka lidhur ngushtë me istighfarin. Thot edhe për këtë arsye, emri i Allahut subhanehu ve teala li rasuli bil hamd wal istighfar fi hadha al hal. Mu për këtë arsye Allahu i tha pejgamberit se të bëje falënderim, të sbi Allahu dhe të bëje istighfar në këtë gjendje, që kjo jep me kuptuar pra që jeta e ati po përfundon, le të bëhet gati me u taku me Zotin e vet, edhe le ta përmbyll jetën e tij në mënyrë më të mirë të mundshme. Çka mësojmë këon? Ulemaja kanë thonë se nga ky mesazh i Allahut ka shumë sime që e ka dhënë pejgamberi. Mirë po mësimi kryesor çka është? Jo për pejgamberin, Për neve po thot po flas. Se për, për, për pejgamberin e kalume. Kërësur, kanë lexuar këto ligjrat e kaluara. Mësimi kryesor kanë dhënë Ulemaja që njeriu kur të arrijë moshën e pleqërisë duhet që kur të nohat vdekjen a i din kur vdes, mirë po, kur të boje disa vjetë, që të thotë 64 vjetë e manajt, ose 60 manajt, besimtari musliman duhet që me i përvjel krat, me u lërgu për dunios, edhe me buhet sa ma shumë i badet për mu përgatit për botën tjetër. Të të Pse, kjo është edhe sunet për i përgabin sërë Allah, sem qështë ta i bëna bosi, thëtë kur i zbriti surja i dhe gje e nësërullahi u elfet, përgabin i, i Allahut, thët ju vërsul ahiretit që do thot punve të ahiretit thët bënd të ibadet më shumë se sa në të kaluarën Sa thot që s'ka bot kalumën, ka bot shumë. Merë për thot i shtet dhe i gjithë dhe i shtet dhe i shtet e i shtet dhe i shtet dhe i shtet dhe i shtet dhe e e bën trium turbotin tjetër sallallahu alaihi wasallam. Nëse ai është e, e ka shtu dozën e adhurimit, mbleshni sallallahu alaihi wasallam E çka na mbetet neve që na kemi nevojë, nga sa kemi lënë mangu ndoshta kur dikush për neve ka qenë ria dhe kështu me radhë. Andaj muslimani duhet që nëse Allah ja çon në smunje, Allah i ruan kancer, kjo os prov, nëse Allahu i ka dhënë 70-80 jetë, jet, ai më duhet më ndal edhe gje, më lën çdo gjë, bartin e fjalëve këtej. Edhe tash duhet më lën kur i ri, po Moska, Andaj, më edhësye, Bekret, a thënë mos ka se po vjen era Andaj duhet më përgatit. Për arsye e Bibekrat radiallahu an Thot er një njeri dhe i tha ja Rasulullah men ahsanu nas. Kush është njeri më i zgjedhur në Islam? Tha pejgamberi sa më shkurt. Men tale umruhu wa hasan amalu. Kujt Allahu i ka dhënë jetë zasi edhe ai e ka mush kët jetë zasi me vepra të mira. Tha ja Rasulullah e koma dhe i pyet edhe po shkoj Tha çka ki? Thot men se ju nas. Dhe veta kush është njeri më i mirë më kallzoe shkurt. Po duhem kallzoe edhe shkurt kush është njeri më i keq në Islam? Tha me më pale umur hu e se amel hu. Kujt Allah i ka dhonë jetë gjatësi, edhe a i këtë jetë gjatësi e ka, e ka për fitne edhe për, për rebelim. Gjithashtu kanë thënë ulemoja që Allah u azot gjel në ka paralemru me këtë sure se Zotë gjel lewala ka premtu që do të ndihmoj këtë fejë. Inna wa'da Allahi haqë Premtimi i Allahut është hak dhe i vërtetë dhe Allahu çon premtimin e vet në vend. Nuk e nuk e thën Allahu premtimin. E dyta, Allahu Azza wa Jell don pi mund edhe don falënderim që çdo hap që e merr, që ec përpara, të prinë suksesi, këtë çështje më ja dediku Allahu Azza wa Jell. E jo më thon që kjo është merita jeme. Kur na kështu e kuptojmë, çka konkretisht lyp Zoti pi me pak mundi e fitojmë ndihmën e Allahut azza wajel edhe fitoren e Zotit xhelaluan. Mirë po kurse kuptojmë çka konkretisht lyp Allahu bi neve. Mundohemi në atë ditë, mirë po nuk e fitojmë dorsta gat mshirën dhe fitoren e Allahut azza wajel. Pra duhet të alesh konkretisht me diçka po lyp Zoti. Edhe me falendëru Allahun azza wajel dhe se Zoti xhelaluala pra do ta ndihmoj këtu me edhe ata se selet e përkrohin kët fetë të Allahu subhanahu wa Gjithashtu Allahu azza wajel i tha për me bot të sbih. Dhe ka qenë, ka, th, ka qenë pra të rritë dhe për që e ka, e ka shpeshtu të sbihin dhe ka thënë subhanullahi u bihamdihi një qënë herë brenda një stekat rorve. Bilja dhe ma shumë, sallallahu aleyhu sallam, që kushtë të kështu, thëtë për i Allahu khattat khatta jetu o i në kenët mithil zëbet il bahar. Kushtë të subhanullahi u bihamdihi pra i lafdruar dhe lërgjë dhëtë me të me qoshë Allahu Azogel Në që në brenë se ka të rrë, thëtë Allahu i ashtë lënë edhe nëse jënë sa shkuma e detit. Pra, është full gjënojë, pa kush e thotë kështo, kush i bënë të sëpi, Allahu të zëllë, Allahu të zëllë i më katët. Dhe për qëshëve që i kanë thënë ulemoja është, pra, besimtari musliman duhet pra që kur të alezojë këtë sure të inkurajuat edhe ti thirr pra njerëzit në besim islam, edhe nëse e ka ndonjë kush i që nuk është musliman, atëherë duhet duhet që me i përvjel krat edhe me ia paraqit plan për vrojmë këtë kësaj feje, me ia tregu bukurinë e kësaj feje, Njer, me vep, pra me një me vepra edhe pastaj me fjalë në mënyrë që me josh edhe me pranoj islami se kjo është begati e madhe që mu bë ti dy kush me pranoj Islamin dorën tonë pra dashur tha pejgamberi selam më e mirë për ty është me uzu një njeri pra dorën tonë se sa pra me me fi, me me, me dhon se të ka pra devet të kuçe që do thot afërsisht 100 merë në kohën e sodit pra me dhon se të ka andaj ai që dy kush me pranoj këtë fe A i bo se që një musliman që i thot veti edhe së falet kur më falë në Ramazan, në Bajram, më falë një Ramazan, a i bo se bep që duku shme agjeru, pra se cili për njeve e kon nga një antar familjes, familjar, edhe sho kolegë që nuk e falë në Ramazan, që nuk agjeron, le të bëhemi shkak dhe se që të bëhemi pies e kësa i feje dhe të fitojmë shë problemet të mëllat që të bëhemi se që duku edhe pse jo të him feje komplet nga fej tjetër, po dhe në islam që t muin, të më të ndihmojmë pra të tjerëve me kuptu dhe i këtë fenë. Gjithashtu, Allah o Zulel ka garantu që kam i ndihmu ata të cilët e ndihmojnë këtë fe, edhe besimtari musliman duhet me pas një qështë të, të ngulitë në kokë, se panë varësi është që mund të i bëjt dikush, për mësë përha, mësë më prapë këtë mesaj, a i nuk duhet më dërzu, se kur kush nuk ka mësimi bëtë damë, jashtë atë që i ka shku zotë i gjellivale. Kjo është e para dyta, Alisa do kur hyjte me kry haxhin ose uh, umren kur hyjte tek kodra safas tek la ilaha illa allah wahda anjaza wa'da wa nasara abde, wa hazama al ahzaba wahda fat nuk ka të adhuruar me të drejt po sallallahu alaihi wasallam ai është i vetëm i denj për adhurim ai është allah i cili ndihmon robin e vet Aj është ai cili i jep sukses robit vet edhe ai cili i shkatron pra armisht e robëve të tij vet xhelle wala ngase Allahu ka thon inna ma amruhu idha rada shay'an ay yaqul lahu kun fayakun. Mjafton se Allahu ku doje një diçka shka, me shkatru, me ndihmuni rob të veten, Allahu mjafton me i thon bahu adha ya bad dhe ska kush e ndal. Pra kur nuk udhzon muslimani me i hub shpresat në Allahun azh xhel. Kur nuk bën muslimani me udhërzu, edhe nëse krejt njerëzit dyr tim shelin davetit e, të punës, këtë vursulën kundër teje, asnjëherë mos i hub shpresat atë. Po çka do të më pas? Mi lidhës me Zotin Allah, Allah në Zogjel. Lidhët të tua edhe me qeni sinqert. As kush nuk mundet me, me të mposht atë mirësi. Nga se mi hup shpeset e Zotin është punë e keqe. Allah Azogjel ka thënë, Kale o me jekë nuk, mi rahmetil, mi rabbi hi le dalun. Pra e cili, i hum shpreset e Zotin vetë është njëri i devjum, i humbur, Andaj këto bën vetëm humbritë, si e humbur, Allahu ka dhënë me këtë marrë, me këtë dije, andaj për hapë, edhe nëse Të gjithë pra munduan me ti mshil. Gjithashtu, inë në ulaj e esu mirra u hilla i kafirun, nuk i upë shpresat në mshirë në Allah të azo gjelë, suksis në zote, përpo se popullët më muhuas. Gjithashtu, Allah të azo gjelë e cek një ajet se si pejgamert e zotit, që shtu kuptu të ajeti realisht, se si pejgamert e zotit i kanë hub shpresat, pra tek fitoria a zotit, se për shkak të zulumit madh që ka më populli vet. Mirpo kan thonë lajmën komentin e këtij ajetit: Inna rusule lam yasteisu min naṣrillah. Pejgamberi i Allahut nuk i kanë hub kur shpresat në fitoren e Allahut Azza al wa Jall. Wa inna mastaiasu min iman ha'ula'i al-aqwam al-mukhatabin wa lam yai'as min as-naṣrillah abada. Sot ajo çka pejgamberi i kanë hub shpresat se ki popull me kët mentalitet, me kët mendje nuk ndryshon kur. Ki popull drejtën e në nëshmon, dishmit si je për parësi, pa ti që nuk është i dishëm, që ka pozit, pare, nuk je për parësi dishmit, pra ki popull nuk jetës për para. Andaj, për nga merte Allahut, u dëshprun, jo nga ndihma zotit, jo, u dëshprun, pra nga popullet se tha këta, zore kanë me pranun këtë feja dhe zore, e kanë me ndryshu këtë mentalitet edhe këtë mendje. Andaj, përim dora musliman kurika kuri kanë bursul armish te zotit xhelwala asnjë nuk kanë nuk janë nuk janë dëshpëruar por përkundrazi ata pra i kanë i kanë rit shpresat në Allahu nazul feza dhe humullah imanen ve qalu hasbunallahu ve nemel vakeel pra ju ka shtu imanin Allahu nazhel edhe kanë thënë se Allahu nazhel pra është roji i yoni dhe na mjafton ai si është mbrojtës prej dobive gjithashtu kanë thonë ulemaja Sunnatullahi al-kawniya fi ida'i al-haqqi al-batil. Ës sunnet i Zotit në tokë. Çka do të thotë sunnet? Ës ligj, rregull, formulë e Allahut azza wajel në tokë që Allahu ka më mbujt, ka më mujt të kotën me të vërtetën. Këtë këtë, rregull kur mos harro. Po sa halas ka ndodh? Ku më dit kur vjen ndihma e Zotit? Ku më dit kur ndodh kjo? Për çfarë usi ai vetë ai e din? Sa është i urtë, është i dishëm Allahu azza wajel. E dyta, El hadhru min min el yas min nasrillah. Tërheqja e që muslimani kur nuk guzon me hub shpresat në fitoren e Allahut azhur se Allahu si lën llosh robët e tij. Pra i dobive gjithashtu kanë thonë në moja an fath Mekka fathu lama ba'dha lianha um al qura. Gjithashtu sid pra wa'd Allah. Gjithashtu vërtetohet drejtësia edhe mbajtja e premtimit nga Allahu azza wa jall. Inna wa'd Allahi haqq. Pra, premtimi i Allahut është hak. Fala yaghurran nakum alhayatu dunya wala yaghurnakum billahi alghurur. Premtimi i Allahut o njerëz është i vërtet. Allah ka më ndihmu të drejtin, ka më ndihmu ato që e përhap këtë fe. Mos ju mashtru dhe juve dunjoje, felet e gurën në kumul hajtë dunje. Edhe mos ju mashtru i mashtru me kush është shëjtoni me parin e vend. Edhe dunjoja është rëzik me të mashtru edhe shëjtoni malkuar. Nga se, në kaluarën, nështë në tashmën e përdorin, po shemë alë ka pasë o gjëllarë dishëm. E çka ka bo, për shtetja të është mundu që mi shkoqit, mi dhonë pozita, edhe mos milion më vajtë aktivitet. Shfa pozita e ja ka bo rogën e madhe Edhe ka punu. E ta shë ajo mërë dhe shë me dokumenta, me në e kështu më Ska më ku për mali gjërata. Kënej rogë a modhe, shmerë fuzu, du me e tu. Allah u tha, felet e gurren në kumul hajët e dunja. Për tha, është hak i vërtet, mos arroni. Ama, mos që mashtu e dunja me të orëni punë më e mirë, me thonë valla pilo dersë, pilo aktivitetë, pilo botimet, pilo përthimet, ja, këtu së bonë Pse, për imtimi Allah të është hak, ka më orë fitore, ka më të orë bere qëti, për i pak, mirë për po thotë Allah, mos ju mashtojnë dy sene, felet e gurë rënë në kumul hajët e dunja, mos ju mashtojnë dunja oja, pasuria, paria, pushteti, pozita, mos i leni këtu aktivitetit për shkak pozitës, Wala yughurru annakum ila ghuru mos yumashru edhe mashtrumi që tentojnë mi mashtrollë te Allahu pra është fjala para shejtanit të mallkuar. Gjithashtu ka thonë Allah ulemaja prej dobive muqabilatun na'am almutajaddida bit tasbih wal hamd që ti Allahu kërkojnë në vete tre gjëra. E para është ato ri përtrihen, ruhen edhe mbahen për litari me tasbih, madhrim Allahu azza wajel. Ka thonë Allahu e blat, e falenderon, e madhron me falendrim edhe me istighfar. Pra me tesbih, falendrim edhe me istighfar. Që është tesbih? Subhanallah, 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 subhanallah. Madhrim, Alhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah, o zot, falendrim për kët një, këtë një që me këtë thonë, për këtë djarë, për këtë vajzë. O zot, që që sunë sun privoha, mësë me pasë e vlatë, o zot, rumë e këtë vlatë, kështë më radhë. Edhe i stikfar, estafirullah, estafirullah, o zot, nështë se ku o zot, falë, o zot, kështu edhe kështë Gjithashtu, kanë thonë ulemaja për i dobi bështë që pa tjetër ki mos sprovu në këtë rrugë. është rrugë e mbushur me sprova. Njeri ma i dashu e Allah të kushke për nga mësëram. Lezoj e historinë ti 23 vjetë davet vetë me këdhe në Medine edhe shikoj e se sa so sprova ju kanë bësë Allah të sëram. Kur ti për herët fundit për shka kësa i feje i ofendu ose i mëndhretu. Andaj, krasime me për nga mësëram jemi largë. Pra duhet mos më dorëzu se kjo, kjo rrugë është me sprova. Dhe sprovat në këtë rrugë, në davet, vinë nga të lojlojshmet akuza me fjallë, pengjesa me dorë, të stopon, e ki pas një aktivitet, dikund, televizion, shkoll, mërë masa, të ndaprejnë, së do me të pakshtu. Me fjallë, fjallë njerëzë, foli ati, foli këti. Kushe ka përdojrë këtë metodë? O, a gjëruese, a gjëruese, këtu metode kanë qenë i dhejtarëve me kas për pejga me e samë. Kurse sot, ato metoda i përdojnë për fatë kesh muslimani për muslimani. Kus i ka përdojnë e bulebi, që që ajë pejga e të zëlam, s'ka me të njofë shumë fe, ka dek për e ka balgu Allah u të kundu një, e ka pështru. Pse? A i shkoj njerëzve, njerës dhe i, i thekë, oj njerës, kullu la i la i la la, oj njerës, thunive la i la i la la, shpëtoni. i dilke, i thekë, kjo është një pjemë, Kjo është këdheb, kjo është rënca, kërë unë u Sot sa, so, sa so muslimani, sa so i bon shërë një tjetër. Të e bo këtë me dëllëgji. A muslimani dhëtë vetët, të bon. e bo lehebet e bon. Lehibit, e dyta, gru e bo lehebet, një për e gëmërë në sëlam, një për i burrit vetë, edhe ajo një për alisht. Që ka bon të? Shkon të ne për me gjlisit grave. Edhe i të bon të gravet, gravet, e i thonë të hej, mos ju mashtu, e kësiri Se ky ka goja i blu goja shumë, run u piktina. La ilaha illa Allah. Kush e ka bu? I familjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çat me të sot e përdorën për fat të keq edhe musliman sodit e mos thonë me xhallar të Allahu ai nuk po njëjë tjetrin. Neve nuk në Allah, na takon me gjykun një tjetrin. Gjykimi i takon Zotit. Elhamdullah Allah s'na ka leju, s'na ka lënë këtë ngarkesë neve. Neve na takon et tabligh me apartel njerëz me mesazhin e bukurisë kësaj feje. Kush e vlerëson këtë mesazh? Allahu Azza wa Jall. Kush i shikon njerëzit? Allahu Azza wa Nuk kemi natë që shikojmë. As nuk kemi natë që e vlerësojmë filan e është definitivisht i mirë apo nuk është i mirë. Andaj mos të ngutemi këtë çështje, edhe me i marr metodet e i lutitarve Mekas, edhe me i përdor ndaj një qytetit Allahu e ruaj. Kule moja është vërtet kanë pas mos pajtime. Edhe çështet besimit kanë pas më pajtime. Mir po, çeli qitabut. Kshyra ka ofenduar njëjë njëjë, se kanë ofenduar kanë dëruar Shfa fjallë kanë kan thonë për një qitëri. A në e ta e kanë pasë qëllim dinin me jesë për para, jo unë e vaj, jo okay. ki, kush për bodë me i fajshëm, e kanë pasë qëllim dinin. Pra të si imam shafiu kalon, dy sanët mirë i kalon. Shumë kalon të mire, dy kalon. thot pasha Allahun, sa nga që kumë hinë debat me dikend, kumë pasë që unë e me hubë. Pse? Vetëm me, me dalë fitimtare feja e Allahut. Jo unë e me dalë në debat. E dyta, Mazi ka dalë për debatit e ka përshu, përqafuat hoxën, atë talebën, atë djetarën. Edhe ka thonën, për të përqafoj se zdu si të anë e melon mes neve, harp, hapsir, me depërtu dhe me në përqa. Kemi përqar, më spajti me dy mesele, a më onet të kom vlapi imanit. Për të rrisa jeme në besimit, jena vlasni jena. Andaj, I shafiju thot, o zot, fale qdo njeri që më ka hinë hangë. Nga se nuk du unë të bona se beb që me hini musliman me shahadet në gjehne mu dhe për mu e kur jo, heq kur. Ma ne më ka bove shumë zullum që shmi a bove halal Halal do të mi a bove. Ma ne të në zjezën e mi ka bove. Halal do të mi a bove. Pra ta syje, pejga me nësem, kure pa njëmi pisa abive, dikush të të sadi mujën kasi edhe kështu moral, kure pa tu hinder, pra se me hinder, tha, ja e ti rëgjullun, ka ma orë një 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 tash ka me hinder në gjami, thët min ehlil gjenne, pijgjene të live. Pra më në një shfar, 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 Edhe ata dinë se pejgamberi sa fol pi vetes, edhe do prit sahabit kush po hyn ku në dyer xhamin e pejgamberit Medinë. Prit, prit, prit ku po hyn. Një herë pas Medinës sa do më pas. Një herë, dy herë, tre herë. Sa i bënë mirë ka dalë morëbur, të xhishë u çotë bu kinë rreth Edhe në fund çka, çka vrejtë në fund ku e po fal shumë, po flan natën si ki. O gjeron një ditë parë, jo, ja, kanë erë hiç. e të bua Allah i le thotë, që pejga me zamë po i në gjami, po dhe filoni për i njëmi, për të, për, për banorë dhe gjenit, dhe halo pa dek, dhe dhe vallaj, ty benz di, dhe dhe që të qimë kipa muhe, ka ne e flej, ka ne e falja, dyre rekate, ka ne e rajgjëroj, ka ne e sëgjëroj, njeri, ma ne burbe, pejga me zamë, po dhe sa që ti ishtë në gjami, aje po thot ti, për i banorë gjenit, që ka e të bo burbe, kalzo, vallaj, dhe s'po di, dhe më kujtuat një boj po, po dhja ko e vlerë shumë. Dhe qka Kësa që i bime flet, e bojë i dhikërën Që më kam supe i gabesëram Edhe thot bikra gjoth Eknoj e tull kursin Thot o zot thot Ja boj halal kejt muslimanëve, I madlive që në kam bojë zuron O zot mos e dëno asni musliman për shkaktemi Edhe nëse më ka bojë shumë zlom Ja boj halal Sko më qepë për shkaktemi e me i në gjenet Në gjenet më falli Ku ku thot që kjo thot Ku argumenti Ka thonë Allah o illa men et Allah e bi kalbin selim, Ai i vjen para Allahit me zemër të qiltër dhe pastër. Me imon besim, po, lërgi dhujtariz, ama nga hasedi dhe urejtja dhe mlefi, da i lezër vetë vetë. Valoj është zorë, po shalojnë është zorë, valoj ka disa njerës që jo koronavirusi, po ka disa njerës që se me jetojnë, asyt mja po. Qa që shërë i kam bukë të dini, këti davete, pasha Allahun, qofshin ata njerës praktiku sunetit që e pretendojnë vetën, e mjekor qofta ata ta, pa mjekra, pi të dilojve, qatë shumë i kanë bo shërë davetit, vallaj, ata se lemë së majtojnë bedhën. Mirë po, kjo fejës në mëson be kështu, sosh kjo fejë kështu, kjo fejë është e dleshme, fejë pa, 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 pa pa, kufa, pa shere, në nëzitë me bo zemën së më të bardhë, po zullon për mbojnë, sa më të bardhë. Erë një njëri, tha, ja, Rasulullah, familja artë, fare fisi po mbojnë në zonë të nasë të në heri ku mbojnë të lidhët, së të së pëmajnë. Tha, pejga me sem, kullaj është më mbojnë të lidhët, kur i kira portët mirë, po lidhja e vërtetë, fare fisi në është mbojnë, kur a i të zullum zonë të ishkon prapë. Mi kalzu që unë e më dryshe. Ti me këto e kalzun vetën tonde, une me këto vetën teme. Kështu mu më zonë feja, dhe nuk ka me shku gat, ku me di që farë hasedi me pas, Allah u ka garantu. Wala të stëvi lë hasenet u sejje, nuk rasot e keqen më të i di fa billeti hi hasen, këtheje më të më të mirë, fej dhe ledhi bejne ke o bejne u ada, o kene u aljun hamim. Nga sa aji cili ka qenë armiki përbetuar për ty, ka fol, ka shpiv, ka bo, të të loj loj kurthe, ka mën si e godet, e mira jote, sinceriteti jote, edhe këthejet miku maj madhe jote. A s'ju ka ndodhur as juve njëtë kjo? Na ka ndodhur vallahi. Unë jam i ri me fol për këtë meselë. Se i komunistët do në vjet. Mirë po, pyeti ata, o xhallar, ata pleç, që kanë jetu gat. Mosh thyer sa herë ka ndodhur kjo njët. një jetë. Një bamirësi e vogël. Je ka përfituar zonë, një fjalë mirë. Nëse se ki për Allah, s'menon çashtu bash për filanin. Po for me në mezhlis, a raporti ki kërsh, fol pak mirë. Ku ta shifni nesër, ta bën like Facebook. Po ta shifsh ta bën një koment efendisi e kështu më radh. Fjala mirë i hek para gjykimit. Elemu, ba mirësia. Ka garantu valloj Allah, përdojone, përdojone këtë mujtë beku në Ramazan. Ka garantu Allah për shtatë ka qjejve, që s'kra asot e mija me të keqen. Emira e bon armikun pra në mik të përbetuar tonin. Gjithashtu ka ngunën e moja që me shruijetul istighfari ba adel faradhimi lë e ba i badet. Lejdimuat dhe pëlqeje që me kërkuj stikfar të Allahu Zotë pa çdo ibadeti në mënyrë që Allahu me me ta pranuqto. Dhe e, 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 do bia radhës është i thbet ismu të web, pra është vërtetimi i emrit të Allahut azza që do thotë te web, pra Allahu azza i pranon emrat e robotit, i pranon tobet e robotit nga se Zoti xhelalu pra ka emra, emra të bukur dhe Allahu azza pra e pëlqen dhe na ka urdhëruar që të lutemi Zotin xhallahu ala me ata emra të bukur edhe mos sa urojmë Allahun subhanahu wa taala Për çështën e shekancik, që ulemoja është besimtari musliman kur bën istighfar pas i badetit që ka bon e runë begatin që e ka bo qoftë agjirimin qoftë namazin ato që i ka bo bërnat kryuris, gjatë kryuris, fazë prilës me leni zotet Allah ja falë kjo është e para, dyta istikfare ka thënë lemaje, para se mu bojë i badetin është para përgaditje edhe është ushqimin njeriu që i badetin që po e bon Allahu Azuzhel me erujt edhe me jamuncu, me jamuncu me bon. Për të arsye, thot Shekulli Temir në rahim Allah, nuk ka bo vaki asë njëherë, që dykush me më bo një pyke një meseli, e nëse në atë meseli e pas dyshime, a o qështo, a qështo, ose se kom dit, thot nuk e kom qu kryt pisejde duke bo istikfar, dhe resa Allahu ma më ka mësu me dit gjevapin e kse pyke. Pra vone, ka prevu Pletu lema para i bëndë e mjës, po kjo për momentin më, kujtu. Gjithashtu, kanë thunu lemaja që Allahu Azza wa Jal ja mundson muslimanit që me qeni sukses shumë. Dhe kjo është garansë për Allahu Azza wa Jal nëse ajë mundohet me të gjitha metodat me të gjitha mundësit me ndihmu këtë fe, kjo është e para, e dyta, mos me bu famë për mes kësaj feje, mos me pas po qëllim famën, e treta, mos me marë këtë fe profesion, mu bu pasanik për mes kësaj feje. Nëse këto, tre kushe ka në në le moja, arrien, e para është, me pas po synim, me të rinë fukë këfje, jo te, e dyta, mos me synu famë për mes kësaj feje, e dhe teta, mos me më bu pasanik për kësaj feje. Ka në në le moja, nëse plëson këto tre kushte, Allahu Azogel ka me ndihmu këtë robë edhe nëse kejtë kërjesat ke qurën këndër ti. A ka shembo i Po, pëllot ka shembo i vëllohi. Qëllën e kononi këshurën Po shembo të Ibrahim e Lisërëm? A u qurën krejtë? Që ka i tha bëva vetë? Edhe një herë thotë, më thu me adhru zotin tonë, edhe mi thy këta puta, le e rgjumë e nëkë. Pra, ku me të gërzu edhe ku me të bëshurë. tha, baba i tha, le mos po flasë më tjertë. Ama, asë gjarë nuk, as nuk e djegi, asë nuk u bëjë fëtof me më por u bë mesatar që më shpëtoi Ibrahimin alayhis salam. Vetë që Allah thot in Ibrahim e kanë umma. Ibrahim ishte umat, e umat në Islam është numri i madh i njerëzve. Pse umat? Se sakrifikoi shumë ishte vet. A rujti Zoti? E rujti Zoti. Që të kushë jo, Zotë e rujti gjëllë u ala, se la zgjari më dje, kull la janaru kuni bërden u ala Ibrahim, o zjarë, bëhu pra iftof, por jo shumë iftof, bëhu shpëtuos për Ibrahimin as i nxjet shumë as i ftoft. E lumi ai që i ka këtu të synime, me qenë feja Allahu fitimtare, e dyta, mos më synu më bëu fam për mes kësaj feje, edhe teta mos më synu më bëu pasanik për mes kësaj. Pse? Ka thënë Al-Basri, Hasan Al-Basriu, në atë moment që i hin thirrsit fes, interesi për mes kësaj feje, më bëu pasanik për atë që ne durt. Mora fazbesht, Ço i dur bi atine. Ma doktori ishte ish i shkencës i lame. Ço i dur bi atine. Ai vesh këshir me buf me bufom edhe para për më Mesedini. Kse i feje. Dhe duke u nisur nga kia aspekt u lemoja për mos merron kët pikë çka kanë bu, janë morë edhe me punë të dunjos me biznes. që mos mund varr nga rrugot e të tjerëve, edhe më thon pasa njerëzve që këta përmes fes po për doin me marr rrugë allojën e rrugës. po normalisht një gjë tjetër është legjitime se pa rrogë sot sjetohet por mos më pas po qëllimi final vetëm fundi i muajit apo vjen apo s'po vjen. Qëllimi final është çka ku mbonë kët muj, Çush marr se duket rrok para Allahut Azza wa Jall. Kjo është rruga e burrëve të sinqert, është rruga e burrëve të mëdhej. Ne jemi të vëgjël ka shëtyve mirë, po më mundu nga pak ma ato mundësit mundësi të pakta që kemi, ma atë pak që kemi me ia përsëll muslimanëve këtë fet bukur, me ia shëruar muslimanëve këtë libër të bukur që Allah në kanë dëru me te këtë sunet pasër sallallahu aleyhi wasallem. Pra, sun të ishte ligjrata dytë më radhë në lidhe me surën e nësër, mësime dhe porosime të arta nga kësure. I lumja i që emson kësure për mensh, edhin emson për këthimin e saj, edhe i thfut mësime të saj në, në praktik. Pra, me neve ishte suri e nësër, ku Allahu e përgëzoj për vetë me fitore, me shlerim edhe me pranim të madh të njerëzve të kësaj fete e bukur, edhe tha idha jaa nasrullahi al-fath, kur vjen ndihma e Allahut dhe shërimi, ora i të nesër në dukhulun fi dinillah, edhe kur ti shihsh njerëzit u hyjnë fe grupe grupe, fa sabbih bihamdi rabbik, pra bëni të sbihi Allahut azza wa jall, wastaghfir, edhe kur gjofale inhu kana tawaba, nga sa Allahu jall pra është ai i cili e pranon pendimin. Elusallahu nazul inshallah do të me kuptuar drejtë këtë me e kuptu drejt këtë libër të Allahu të zogjel, me e kuptu drejt për ufitë ti, në mundësof të Allahu me konë Korani pranver e zemrëve tona, me konë jetë edhe katalogi i kësë fëson, edhe në mundësof të Allahu me dhe sunetin e pingam sërëm edhe me vepru si pas sunetit të ti. Allahu e ti më smiri, velhamdulillahi, robbil alemin.